Amantia, Trashëgimia e një qyteti antik. Amantia është një monument kulture që ndodhet në qarkun e Vlorës, Shqipëri, dhe konsiderohet si një qytet antik me një histori të pasur. Ky artikull do të eksplorojë historinë dhe monumentet e Amantis, duke hedhur dritë mbi pozitën gjeografike, kulturën e lashtë, dhe zbulimet arkeologjike të këtij qyteti. Pozita gjeografike, Amantia ndodhet në juglindje të qytetit të Vlorës dhe është një vend me një pozitë të veçantë gjeografike. Qyteti është vendosur në një majë shkëmbore të vetmuar, e cila ngrihet lart mbi tokë. Kjo pozitë i ka mundësuar të kontrollojë luginën e lumit Shushis dhe të jetë një qendër e rëndësishme në rrugët tregtare që lidhnin Bregdetin Jugor të Ilirisë me krahinat e brendshme. Historiku i Amantis, Amantia është një qytet i hershëm i lirë, i themeluar në fund të shekullit vëpara erës sonë. Në shekullin e II para erës sonë, ky qytet pati një zhvillim ekonomik dhe prodhoi monedha të veta. Shumë monumente të kohës së lashtë janë ende të pranishme në Amanti, përfshirë tempuj, stadiumin dhe muret fortifikuese. Në shekullin e IV para erës sonë, Amantia filloi të zhvillohej si një qendër e rëndësishme sklavopronare dhe filloi të marrë pamjen e një qyteti antik. Ajo mbeti qendër e rëndësishme, derisa në mesjet humbi rëndësinë e saj dhe nuk përmendet si qytet. Megjithatë, kërkimet arkeologjike e kanë bërë të ditur se qyteti ka pasur një histori të pasur dhe një kulturë materiale dhe shpirtërore të përparuar. Kultura dhe gjetjet arkeologjike, Amantia është një thesar i madh për arkeologët dhe historianët. Disa nga monumentet e saj të rëndësishme përfshin. Akropoli. Akropoli i Amantis është një ndër ndërtimet më të rëndësishme arkitekturore të qytetit. Muret e tij janë të ndërtuara me gur të gdhendur me kujdes dhe shfaqin një teknikë të lartë të ndërtimit. Akropoli mendohet se është ngritur në shekullin e IV para erës sonë. Stadiumi, një stadium antik është zbuluar jashtë mureve të qytetit me kapacitet për 300 persona. Ky stadium është një ndër monumentet më të ruajtura të Amantis dhe është ndërtuar në shekullin e II para erës sonë. Tempulli, në anën jugore të qytetit është zbuluar bazamenti i një tempulli antik. Ai ka qenë një tempull i rendit dorik dhe është ngritur nga shekulli II para erës sonë. Muret mbështetës, Amantia tregon një traditë të mirë të ndërtimit të godinave në Taraca. Muret të forta mbështetëse janë zbuluar në rrugë të ndryshme të qytetit, duke shfaqur një teknikë të avancuar inxhinierike. Hyrja e qytetit, në hyrjet të qytetit, ka një ark monumentale, e njohur ndryshe si Porta e Amantis. Kjo ark e vjetër tregon elegancën e ndërtimit antik dhe ka qenë një element thelbësor në mbrojtjen e qytetit. Amantia është një dëshmi e pasur e qytetërimit antik dhe është një mënyrë për të zbuluar trashëgiminë e një qyteti të lashtë i lirë. Kërkimet arkeologjike dhe studimi i monumenteve të tij kanë sjellë në dritë një histori të pasur dhe kulturë të zhvilluar. Ky qytet është një thesar i padiskutueshëm për Shqipërinë dhe historinë e saj antike. Referencat e librave dhe artikujve të shkruar, përdorni emrat e autorëve, titullin e librit ose artikullit, më pas titullin e botuesit nëse aplikohet, vitin e botimit dhe faqen e botimit në rast se përdorni një fragment specifik. Kjo është një shembull tipik i një referimi libri. Autori, emri. Viti i botimit. Titulli i librit. Botuesi. Dhe një shembull i një referimi artikulli. Autori, emri. Viti i botimit. Titulli i artikullit. Titulli i revistës. Botuesi. Faqja. Burimet e internetit, përdorni emrin e autorëve, titullin e artikullit ose faqes, emrin e faqes së internetit, nëse aplikohet, datën e fundit të aksesimit dhe urlën. Një shembull. Autori, emri. Viti i botimit. Titulli i artikullit. Titulli i faqes. Data e fundit të aksesimit. URL. Intervistat ose komunikatat personale. Nëse keni përdorur informacion nga një intervist ose komunikat personale, përfshini emrin e personit të intervistuar, datën e intervistës dhe natyren e komunikatës.